Përshëndetje. Sot në matematikën e klasës 8 kemi ushtrime për proporcin. Është kapitulli Thysat numrat dhjetor për qindjet. Shikojmë situatat e moposhme. Ushtrimi i parë. Radhitni në rendin rritës 65%, 0 prej si 7, 16.25, 3.5, 85%, 0 prej si 28. Në qovë se shikojmë me kujdes, këtu kam përqindje, kam numra dhjetor, kam dhe thysa. Që t'i radhisim numrat, duhet t'i kthejmë në një mënyrë paraqitje të vetme. Po i kthej numra dhjetor dhe thysa në përqindje. Pra, bëj krahasimin e përqindjeve. Kam numrin 0 prej si 7, është numër dhjetor. Kemi thënë, numri dhjetor kthehet në përqindje duke i shumëzuar me 100. 0 prej si 7, herë 100, 70%. Kam thysën 16.25. Në fillim, thysën e kthej në numër dhjetor, pjestojmë numërusin me emërusin. Rezultati veprimi del 0 prej si 6 e 4, 0 prej si 6 e 4, e kthej në përqindje duke shumëzuar me 100, 6 e 4%. E njëta situatë 3 të 5, 60%, 0 prej si 28, shumëzoj me 100, 28%. I rëndis numërat 28%, 60%, 64%, 65%, 70%, 85%. Kërkoj që të rëndis në rendin rrisës numrat në kërkesën e dhënë. Atëherë shikoj me kujdes, 28% i përgjigjet 0 prej si 28, 0 prej si 28, 60% 3/5, 64% 16/25, 65% 65%, 0 prej si 7, është 70% dhe 85% 85%. Pra, i rëndita numrat në rendin rritës. Shikojmë situatën e dytë. Një kuti boj kushton 400 lekë, çmimi u rrit 35%. Sa është çmimi i ri? Atëherë, për të gjetur çmimin e ri, unë do mbledh çmimin fillestar plus 35% të çmimit fillestar. Pra, 400 plus 35% e 400-ës, pasi kujve primet, çmimi i ri do të ndali 520 lekë. Shikojmë situatën e tretë. Në një klas janë 12 djemë dhe 13 vajza. Sa përqind e nxënësve janë djemë, sa përqind janë vajza? Që të zgjidhim problemin, ne duhet të dimë në fillim se sa nxënës ka klasa. Atëherë gjeta 12 plus 13, 25. Për të gjetur sa përqind janë djemë, në fillim do të gjejmë ç'pjesë e nxënësve janë djemë dhe pastaj do ta kthejmë në përqindje. Atëherë 12/25 janë pjesa e nxënësve që janë djemë. Pjestoj 12-ën me 25, 0 prej si 48, 0 prej si 48 e shumëzoj me 100 dhe del 48%. Tani gjej se sa përqind janë vajza. Në mënyrë të ngjashme siç veprova dhe të kërkesa A. Vajza kam 13/25, si numër dhjetor 0 prej si 52, si përqindje 52%. Shikojmë ushtrimin e fundit. Perimetri një katrori ishte 16 cm. Brinja e ti u rrit 20%. Gjeni sa përqind u rrit suprina e ti. Është dhënë perimetri 16. Dinë se perimetri katrorit ka formulën 4a. Atëher a-ja do t'jetë perimetër pjestu për 4. Perimetrin e kam 16 dhe brinja e katrorit më del 4 cm. Dinë se suprina e katrorit është a katror. 4 në fuqi të dytë ose katror është 16 cm katror. Ushtrimi më kërkon të gjej suprinën e një katrori që e ka brinjën 20% më të madhe se brinja e katrorit parë. Atëherë puna e parë, në fillim do të gjej brinjën e katrorit të dytë. Brinja e katrorit të dytë po e shënoj me A1 është 4 plus 20% e 4-s. Pasi kryej veprimet, më del që brinja e katrorit të dytë është 4 prej si 8 cm. Gjej suprinën e katrorit të dytë. Është A1 fuqi të dytë. 4 prej si 8 fuqi të dytë do ndali 23 prej si 0,4 cm katror. Për të gjetur se sa përqind u rrit suprina, në fillim do të gjejmë se sa cm katror u rrit suprina. Atëherë 23 prej si 0,4 minus 16, 7 prej si 0,4. Sa përqind? Atëherë këtë që është rrit, do ta krahasoj me suprinën fillestare dhe suprina fillestare ishte 16. Pra do bëj raportin 7 prej si 0,4 për mbi 16 që shumëzon 100.
pasi kryve primet do të ndali 24%. Pra, kur brinja e 4 orit rrit 20%, suprima e ti rritet 24%. Hapim librat në faqen 251 dhe vazhdojmë punën me ushtrimet.